Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Si gjithmonë numri i telefonit 0522-302-53 ofron mundësinë që sillim këtu realitetet tona. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Bashimo. Urdhroni. Ora, një problem aty në plazh ke pallati jon. Është ka dalë disa katër. Kanë ardhur 3-4 palë ekspertësh. Po. As për shemin, as për riparojnë, as i sen nuk është bërë me pallatin tonë. Ka dalë lisa nga bashkia, 7 pallate, 8 pallate që do shemë në Durrës, ke laje 7, ke laje 7, ke laje 7, ke laje 7. Nërsa i joni nuk është në gjistë fare, si ka mundësi. Është vlerësuar në DS4. Po, për DS4 mund të uta, mund të uta. Po, nështë do të riparohet? Jo, da ka dhonë urdhën, letrën ke dera e palatit, hiq një gjithë që keni një shpi se palatit do shemët. Pra, kur do të meret vendimi përfundimtar për këtë palat? Hiq fare, as ka dhonë datë fare, hiq se kur do shemët. Po, prapë, dhe ju shqetsojni kur do tjetë një vendim përfundimtar për këtë palat, pa. Po, një, e dyta, po nusi që ras, i mujtë që shohë nuk ka dalës. Sot është data 14 korrik. Ne du të japim pare që e amansit. Nuk ka dalë as i mujtë qërshorë, e? Në ka dhe mund qërshorë në data, nëse të bërë data 15 gjysa mujt korrigut, në gjemë leket të javim qire të qire dhe më. Pa, unë ju shpalendroj që si një qësimin tue, i adresuar bashkisë së qytetit të Durrësit. Urdhroni. Urdhroni, mirë më gjesë. Pa, jemi drejt për drejt me publikum, flisni. Pa. Flisni, zonjë. Mirë më gjesë. Do flisni apo jo? Po. Po flisni pra, më zgjoni vetëm televizor, urdhëroni. Problemi im është... Zonjë, më zgjoni vetëm televizor se do ngatrojnë dhe unë jam i detyruar të ndërpres bisedën pas taj. Problemi im është për ujnë. Që kur e ka marrë bashkia ujnë, vetëm rritet shmimi ujtë dhe si aprishet. Nuk është problemi se s'kemi ujtë 24 orë, nuk e du 24 orë, po a ju që të nadhi i pishëm, nuk kemi mundësi të mbajmë ujnë, të blejmë dyqanë. Unë ju falenderoj që si një shqetsimin të e qytetar, sot ka dhe disa lajme për një rritje të mundshme të çmimit të ujit, e cilit diskutohet edhe nga specialistët në faqet e gazetat. Urdhroni. Mirë më gjësë. Mirë më gjithë të tajnë. Urdhroni, flisni. Mirë më gjithë bëshkimin, alo. Bashë po flasim, zotri, urdhroni. Ja. Këtë tjetër atere, që është pak me iftiluar kur merë në telefon. Urdhroni, mirë më gjësë. Urdhroni, ju lutëm. Ju lutëm, flisni. Ala. Po, flisni. Mirë më gjësë, bashkim. Mirë më gjësë. Kam një problem, janë pensionist. Po? Edhe në 2020 e ka bërë aplikim për të përfituar atë për pensione që s'pagon taksa. Po. Edhe më 2021, prill 2021, po? Ma kanë hequr atë, vazhdoj të pagoj taksa. Po pse, nuk keni në një, nuk plasoni në një kriter? Ka ndryshuar në një kriter që është hequr? Përse ju a kanë hequr, që e thanë të sigurimin shoqërore? Më të gjonë apo jo, zotri? Nëse duket është larguar qytetari, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdhroni, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Përshëndetje me bashkimin. Po, bashkë po flasim, zotri, urdhroni. Përshëndetje, i nderuar zoti gazetar. Faleminderit, urdhroni. Unë kisha disa probleme të shtroja me juve. Po, flisni, me mua dhe me publikun. Po, kisha flas nga Vlora. Bashkia Selenici ishë komuna Vllajin. Kjo nuk është asë një dit, asë dy. Kjo është e përhershme të vini të verifikoni 10 minuta mbas dit e vjenu në këtë temperaturë. Një problem të prirëndësishëm kjo që vjenë me zërin të uaj. E dyta, zoti bashkir, me keqa para 3 ditësh, kam shkoj me një cëmur të kjo ambulanca e qëndrës, për fatë të mirë, ambienti e gjitha këto ka qenë shumë të rregullta. Tani e kanë hequr dhe nuk funksionon fare natën. Kam marrë cëmuri dhe kam qenë në spitalin e Vlorës. Mirë u që pata këtë makinën, po të tjerë të shkretët.
Nuk funksionon shërbimi shëndetësor 24 orë në zonën tuaj, po? Po, po, ka qënë, tani e kanë mbyllur në orën 8 mëngjesit hapet. Kjo të regon që këta njërës natër të vdesin. Po? Ka arritur. Po, flisni. Qërë ka arritur? Dhe e treta. Po? Dhe e treta. Këtu janë midis palateve, nuk kanë quar dorë që të shtrojnë. Me asfalt, me gjera shua, ka lënë bazë dore. Këta të bashkjes, qarë bëjnë? Ose të bëjnë një pastrim, si që duhet, si në Vlorë, apo Selenica, apo kudo. Kjo ka gëllur shumë bazë. Po, në rrëse, doni, ajde verifikoni këto, po jo. Po, ne besojmë në atë që si në ju, në atë që jetoni ju për ditë, dhe jetoni me shqetsim për të ndrejkjur këto gjera. Urdroni. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdroni, mëngjes. Alo, Bashkimo. Po. Pas ne na interesoi herë më burr Edi Rama. Për çfarë? Për problemin e kësaj Manesteliu të Ballokut. Ti laj pushim ja vot ditë burse, klasë ndekur. Me po thoni me. Kimi për të ardhur burse, pas zonë lan kanë tash 3 vjet, s'ka bëj gjithë pushim më burr. Po thoni me ironi... Jo, mërë borë për u lodhe. Për dalje në ekran? Jo, mërë e ser liu e kjo. Se që janë në kryet të punve, nuk ka në gjithë keqa, po jo? Dakor, për ne të pushojnë mërë borë, me bo me aso mërë pun komi. Po mirë, ato do të pushojnë atere, kur vërtet nuk kanë gjithë për të bërë, po jo? Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni, mirë më gjesë. Urdroni, lutëm. Po, halo, mirë më gjesë. Nga Golemi flasin. Po, urdroni, flisni. A ka mundësi me nësirë në një gazetarë të më? Qëfar dhe shofi gazetarë jeti? Me përshkruani. Vetëm plerat njerë që janë, po? Që kanë marrë dhenë, që kanë bërë lanë fillë, 10 kazana kanë vënë me i venë. Po? Mund të pishat. Po, tjetër? Apo kjo është problemi më rëndësishëm? Edhe rruga, kanë hapun mes pishave, po bëjnë një ndërtim, asë kanë dhënë asë tabele, asë i gjësh, bëjnë një pluri malë të rruga Fanoli, në Golem. A ka bashki, asë ka bashki, një plur, një pislëk, një pandriqim, pa, nuk e di, se di, se qa plajji bëhet këtu, nuk e di, këtu një të merë. Bashkia e Kavajës e mbulon Golemi, në besoj? Po, pa tjetër bashkia Kavajës e mbulon, pa tjetër. Edhe që kemi shkrytur nga ti kretarit bashkisë, ja nuk do me ditë fare. Asë kësirë për gjigja, asë i gjë. Një të merë, një të merë. Po që ka mundësi me si në i gazetarë, valaj edhe ande nga ato vëndet e botës tret nuk besoj. Nuk besoj se egzistën këto rrugë. Po, unë ju falenderoj që si një shkjensi. E cili nënvizon gjithashtu dhe shurdërin e bashkisë përkatëse për balëzërit të qytetarve. Dhe atere qytetarët detyrojnë që të kërkojnë gazetar në mënyrë që të sensibilizojnë në mënyrë akoma më publike për problemet e tyre. Pa përse duhet vi puna sa të kërkojnë gazetari dhe të mos dëgjojnë qytetarët në ankesat që bëjnë. Urdroni. Mirë mëngjes, Vërhim. Mirë mëngjes. Kësë për kriminisin më bashkim, se u lëllë të mledhë polisë, të mledhë ke bashkjake, ministre. Po pëse e gjithë? Po ku ishte ke kriminisë për 8 vjetë, se nuk i pak të gjënë? Të vjedhje, të të hajdu të një? E se që të rriqet... Të rriqet me në bo shovëne... Që të rriqet vëmëndja nuk është gjithë keqë. Që të rriqet vëmëndja nuk është gjithë keqë, po ju mendoni që bëhet shovë? Pa shohë ishte o bashkim, shohë. Dhe njësëri nga fakti që... Dhe njësëri nga fakti që për 8 vjetë nuk u pangë të gjërë dhe pa pritur në jemi të vëmëndë shumë dhe i tyre. Me gjithë ato më mirë që kemi të vëmëndë, shumë realistë, pa ja. Këto të të janë bashkim e morë bashkim, këto vetëm për të hejë dhe si njëzë. Po, unë ju falendere dhe juve që sinit dhe ju këndrështrimin tuaj, mendimin tuaj. Urdroni, mirë mëngjesë. Urdroni, lutëm. Zoti Bashkia. Mirë mëngjes. Ju përshëndes për emisionin. Faleminderit, urdroni. Këta kur bëjnë zgjedhje, zakonisht ne na kërkojnë për të bajtë në zgjedhje dhe zakonisht ne vemi i votojnë. Votojnë dhe zgjedhjen dhe botetit. Zakonisht këta quen si njerëzit më përzgjedhur për qytetarit. Kur vjen puna për halle dhe probleme të tëra, ta nuk bëjnë asgjë. Dhe ne nuk kemi të mbrojmë në askush.
për shembull ne jemi të punësuar. Çmimet u ngritën, ushqimet, nafta, rroga 300 mijë lekë. Çfarë bën kryeministri bashkë me ministrin e financave? Për rrogat. Kjo e para dyta. E kam pritur një problemi tek hipoteka. Po certifikata del me problemin e hipoteka. Dokumenti quhet i përhershëm, në cilën unë e fus gjë. Dhe ai e ka ndjerë me probleme në cilën më ka përplasur me atë që kam bërë me tokën. Mi po, ne nuk jemi gjithsoj në mendje, edhe si njerëz. Sikur ai të jetë i mangët në mendje dhe do të përplasja, do të vrasja pastaj. E kupton? Po mirë, nuk e keni kthyer, nuk e keni kthyer si dokument me gabime? Pra, e kam kthyer unë, po nuk e bën ata. Jo thot nuk e ke patur ti fajin, e kërkove shpejt andaj te us, kërkova asgjë dokumenti, erdhi në kohën e duan dorën time. Se nuk e marrun dot mbas 6 muajve. Ai shumë i vonuan, edhe e nxori me probleme. Erën e parë se nuk e kam me fakte se ta kisha fotografuar, do të kisha habitur. Certifikatën ma kaloi në emër të tjetrit. Unë debatova ka qenë doktor, ai ka qenë Tomori, drejtor kur ka qenë PD-ja dhe me konqja çova ti ai ngriti zërin i tha ti bëja mirë, unë për ta qetësuar i thash e mos ka gjë se gabohet rregullohet. Më vona i nxori probleme në cilën toka ime shfutet e toka e atij tjetrit. E kupton dhe ndot për klasja o bashkim. Nuk janë njerëz soi, ti je shkolluar, ti je njëri me mendje të gjitha dhe ti nuk e ke atë logjik, por ka ai tjetri e ka marrë burr, të vret mor, përplasesh mor, thotë ke bërë ti me qëllim, nuk e di më ka bërë ai hipotekës. Tani çfarë do, to instruksione për çfarë punoj? Ore, shikoj ne punojmë për ata dhe japim taksa se s'duhet zgjatim të shumë. Dhe ata rrinë me kondicioner të ftohen në behar, në dimër me ngroje, po zgjuna mor. Ne ngrem zëri pas si sta dëgjon. Po zgjuna mor të bjerë aty o bashkim, si bëhet tani? Qartë. E kupton? Qartë. Pra, dy çështje që ngre për rrogat, një për këtë dy, po kjo e hipoteka dhe është shumë problem o bashkim, pse nuk gre një grup pune, më falni sekond, pse nuk gre një grup pune dhe ti nisi për shembull, e zëm në rreth në fjerit dhe ti kapi njerëzit atje brenda që janë hall. Sa vjet ke 5 vjet, ti 3 vjet, tu a marrë dokumentat dhe thotë pse i kanë. Ta nisi grupin e punës në Tiranë, kryeministri ore. Pse nuk punon mor burri dhe pse bëni? Sepse bëri këtë po, pse vrar? Ja keni vrar dhe pra pastaj quhet pushtet kriminal. Ky quhet pushtet kriminal pra, se nëpërmjet institucioneve vritemi ne. Ai nuk të vret me anë, po të vret me lezet. Tanë të bëjë probleme dokumenta dhe cilën do të rjevi prapës më. Qartë. Nuk duhet të flasë me, miru pafshim, ore kush do vejt dorë vetëm ata qofshin me ne. Pa, unë ju falenderoj dhe juve që sili dhe juve këtë shqesim te për të rëndësishëm. Urdroni. Pa, të bimë që të satësh. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lutem, flisni. A, të bimë mëgjesi. Mirë mëgjes. Që ja këllën mirë? Mirë, urdroni. Jam një banor në zonët e Belenës. Pa? Në Përshatra. Pa? Ne jemi këtu, duam flasëm për rrugës se ne jemi pa rrugë, tu jemi 12 km në rruga kryesore. Po? Edhe jemi pa rrugë, ndresojmë për rrugën. Nga cili i fshat flisni? Nga i fshati Kamçiti të Pelenës, nga Bashkia me Malijaj. Pra për 12 km nuk... 12 km është ka shqia? 12 km të ikin të vemi në mushime në zonën tjetër për të ngrenë këtu në fshat, se jemi pa rrugë. Na prun një makineri ku qenë votat, prap na i hoqë në ato dhe rrugë në lamp si që jemi pa rrugë. Pra erdhe në prak të zgjedhjeve dhe ikën sa për bërë zgjedhjeve, sa për mërën votën. Erdhe dhe ikën, edhe në dresojmë në asinë se Bashkia në Malijaj nuk kujdesohet fare për neve, se jemi gjallë, se jemi vdekur. Pa unë ju falenderoj edhe juve që sinë edhe ju shqetësimin tuaj, cili gjithashtu bashkëqërohet me shqetësimin e premtimeve e punëve që bëhen në prag të fushatës, pastaj merren votat dhe qytetarët harrohen. Nuk është praktikë denj kjo. Urdhroni. Mirëmëngjes zoti bashkim. Mirëmëngjes. Sot dëgjuam që ministra mbrojtë zotin Soreka. Hajduti mbron hajdutin. Vetëm në fjerë, një ministë ka marrë në Azëbëreja miliona lekë për sfera. Po i majhë të gjithë që veritarë, zoti bashkim, për këta po fëllë të kontrolloj Soreka. Dhe mos më rria që në zyrë si bufë. Tani, lejni epitetet, lejni epitetet, nuk keni të drejtë të fyni, nuk keni të drejtë të fyni asë këndë. Unë jam shtetat i huaj dhe shikoj që vjetës në Shqipëri bëhen masive. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Është larguar ky qytetar, presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdroni, flisni ju lutem. Alo? Po flisni, po ju dëgjojmë. Edhe unë dhe publiku. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes pra. Zoti bashkim,
flasim nga Durrësi. Po. Për ne është shumë turp të folim keq për ujin apo për pastrimin. Ne kemi në ky deputetin tonë që të gjitha punët i kemi rregull. Prandaj gjithë qarku duhet të trajnohet, të trajnohet mirë. Këtu deshtëm na, këtu votum vet, asnjës do ta ngjezonin për këtë punë. Të gjitha punët i kemi rregull, uji s'ka as nëse porritet 4-5 herë. Ka që nga s'ka problem, rrim pa hongër, paguim ujtë. E keni fjallën, kur folët për deputetin, e keni fjallën për kryeministin që është deputet në Durrës? Kryeministin kemi në numër një, kryeministin jo në është. E plus taj, dhe sa me pyët një diqka, këtë 14 kile drogës i zonë, 2 kile, ku ja banë dhoratë, se të qenë 14.2 dje, se dolin 20 kile, aja që ulkurën për dhoratë. Edhe treta këto zonjët e zonjushat që kemi zgjedhën qeveri, si ka mundësi i zgjedhën për të bukura, për specialiste, për diçka tjetër, apo për të nabjedhën e ka 2 milion euro për i vend pune. Kur në ato erot, asë erot nuk ja udhijim, nësa këto, për, e nga kanë putë në asdrenin të një me 100.000 eksat. Ata s'ka nevoj për asdrenin, ka nevoj për euro. Sukses e zoti bashkime, ka dhe ufshi sa më mirë. Faleminderit, vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto minuta të tjera që kemi në dispozicion. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti bashkim. Urdhroni, ju lutem flisni. Unë që po ju flas, jam një nga të përsekutuarit e këtij sistemi informal dhe imoral 30 vjeçar me emrin demokraci. Përsekutuar në shtetin tim. Them kështu se ka 30 vjetë që shtetin nuk funksionon. Qëfar emri do i vje një shtetit kur ish krye prokurori arrestohet, kur të gjithë gjyqtarët dalin nga sistemi i në përmjet vetim, me fjallë me pasurim ma mëndëse, kur brënda një javë të arrestohen 3 prokurorë të rreteve, kur petë punonjës të zinxhirit të prokurimeve, që ja vetë ministri e brendshme, po çdo ministri këtë punë bën. Po ndoshta këto arrestimet ndodhin për shkak të se po merr fund kultura e mos ndeshkushmërisë apo jo. Shefi prokurorit të vritet në bulevard, shef komisariatit të vritet në mes bulevardit në Durrës. Më kupton? Qartë. Këtu ka 30 vjet bashkim, jo shteti nuk funksionon. Departamentit Amerikan të shtetit, dhe më thënë tsunamit të ti, nuk dhe i shvëtoj asni. I lanë këta palo politikanë për t'i parë dhe ku dhe zhjyteshin më falë për shpejën në mutë. Dhe tani, mas 30 vjetës i kam buluar ajo dhe nuk dim ku të shkojnë. Këpëton, manovrat e tyre kanë marë punë. Pra ju besoni se tani fillon një kohë e re, kohë e ndëshkushmëris, po? Pa me akë fare të mos bëhen me akë, në mojnë 30 vitet më të bukra, ty e mojnë gjithë shqiptarëve të mëndërshëm, është punë tjetër. Pa ma nuk ka birë, më kuptonë se pas ka më të mëndërin se birë kurvës. Më kuptonë që do i skanojnë të gjithë dhe do i qojnë para drejtësisë, se cili si pas rasit. Tani, përsa i përket medjave, zoti bashkim, kuptonë që para zgjedhjeve, medjat, lavazh, truri, popullit, vetëm 3 forca politike kanë Shqipëri, PS, PD, LSI. Dhe fundi, me fjalë u pa, zonja Jurikim, u a bëjë të ditur që para zgjedhjeve, zoti bashkim, që të inkriminuar të largohen, nuk do në të largohen, ka metoda tjera. Nuk u bënë fshatarët, i bënë në kashillik shtetit Amerikan që ka gati 300 vjetë demokraci. Përsa i përket fikatës kushtetuse, zotë i bashkim. Po, vetëm pak shpejt që koha kalon, po. Të zbatojnë nemin 21 dhe 181 të kushtetutës dhe të thonë stop legalizimeve. Ta ka rres 6 muaj që ti lexon të gazeta shqiptare atë, 1206 për natë të paguajnë tokën. Qfar që mëndurje, qfar logikë është kjo, zotë i bashkim? Dhe kërkojnë nga gazetarët tuaj të kërkojnë një prononcim kryeministit, bregdeti, do jetë zonë turistike apo zonë bujësore. Qartë. Që në fillimet e ti, ligji anti-komtar, anti-ekonomie dhe vlavratës, 7501,
në Bregdet nuk duhet funksiononte. Jo vetëm Bregdet, po, edhe në zonat turistike si Thesi nga Veriu. Kupton? Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni sukses tuaj. Presim telefonatën tjetër. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Para 3 vjetësh Rama i dha mandat presidentit Serbisë ti para se. Ju do të mbani pak mirë telefonin se dëgjojeni keq, ë? Po. Fa. Pra, Rama para 3 vjetësh i dha presidentit Serbisë ti paraqes presidentit Francës çështjet dhe kërkesat e rëndësishme për Shqipërinë. Kështu që Serbia me këtë mandat të marrë nga Shqipëria, të më thonë nga Edi Rama, merë automatikisht rolin e liderit të mini Schengeni. Pra Shqipëria automatikisht det protektorati Serbis. Shqipëria autorizon Serbin të bëjë tratativa për Shqipërin me kryetar shtetës të huja për qështë shumë të rëndësishme. Kështu që Shqipëria nuk ka sovranitet me politikën e jashme, sepse ja ka faqë Serbis, edhe marrën ndërkontare, ja ka faqë Serbis, ka qështë, ditë në mija. Shpresojmë dhe këto minutat të tjera që kemi për realitetet tona, urdhroni. Bashki, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, flisni, lutem. Bashkim, po. Isha një çështje me rëndësi. Cila është çështja që doni ta ndani me publikun? Urdhro. Cila është çështja? Kemi një vit pa ujë, jo, bashkim. Një vit pa ujë jemi këtu, këtej nga to qenja e rion të kënda e di se ku jemi. Këtej, janë vorezat e malezian dhe ka ardhaj. I kanë prej ato linjat, ja kanë dhënë një firma aty, jo, bashkim, me vdicëm për ujë, jo, bashkim. Pensionista, jo, bashkim. Jeni... Edhe ja fut taksa dhe i vetëm të shofësh librezën, një vit kam për papagu, ja fut taksa dhe nga 7500 lek taksa, ne s'kemi asë një në shkollë, sa taksa shë rafutin këta o bashkim. Të lutem o bashkim, fila atë e rion s'këndon, ka e di muke vare të malezian dhe këtu. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sinin dhe ju shqetësimin tuaj, për sëri është kërkohet ndihma e gazetarve, sepse nuk i dëgjon njëri i qytetarët. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Unë kisha kërkoj një gazetar nga koha prodhuar. Për çfarë problemi? Po, neve na kanë mashtruar tokën, na kanë vjedhur tokën. Si ju kanë vjedhur tokën? Po kjo punë nuk zgjidhet me gazetar, zgjidhet me çështje gjyqësore. Po. Unë të ndjej pak më. Unë ju dëgjoj shumë mirë. Por ju duhet të kërkoni, para se të kërkoni gazetarin, duhet të hapni një çështje gjyqësore në qoftë se doni që të fitoni, sepse gazetarët nuk do bëjnë gjë tjetër, veç se do sensibilizojnë për të çuar përsëri në finale në një çështje gjyqësore për të zgjidhur problemin tuaj. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, sudit mirë. Mirë, urdhroni. Do të flas me bashkim. Po, bashk po flasim, urdhroni. Bashk. Po, pra flisni. Po kisha dy ankesa unë. Po flisni, zotëri. Një, vaksinat kineze dhe këto ruset nuk i një qeveria, edhe shtetet e tjera. Nësa shtetet e tjera, jo qeveria, po. Po sepse ato qëllimi tyre primari ishte ruajtja nga virusi, po. 200 leka në angre pensionet, 6.000 leka ose 7.000 leka do paguaj mujnë të tjera e tjera. Zvet këshu më ti, bashkim. Po, ja dy probleme që si qytetari në mënyrën e ti. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes, pra flisni, ju lutem. Jo, sot dëgjova unë sikur do ngrihet kjo ujë, është vërtet kjo? Ka një ide, një kërkesë të bërë në enti rregullator të ujit. Është vërtet? Po edhe enti rregullator i ujit ka thënë duhen 5 miliardë euro investime, tani do të shohim kur dali vendimi. Në Shqipëri nuk e di sikur është në ujë, është me ujë Shqipëria, si ka mundësi, ku është vjerë, ku që ka vjerë këtë lekë? Si të dëpaguajme 50 vjetë dhe 30 vjetë, këto 30 vjetë që po bëjnë këta është e pashikuar o bashkim. Vetëm gëjqëmime dhe vjetë për vete, sa vila ka në këta zotrim?
Në sa vile kanë, po këta gjukacit more, që janë këthu e tashin e në avokat, si ka mundësi këtë është? Ish prekurori përgjishëm, jesh këthu e në avokat, turp i botës që fa po bëjnë këta. Po për nuk përmenë, këtu duhet 90-a, duhet a këtë dojnë e para më rëzotri. 90-a në shkatëruan këta gjithë pasuin e më rëvet, shiko urdo, shikoni shteti po dërmua fit për dit po shkërmoqet. Turp i botës. Ne akoma spim do të një kafet turke, ne njëzit të ndeshëm që përnojmë me deshën tonë. Po ku janë këto vilat e gjinë lartit? Digjeti, ku shika ato vilat e më valja? A i fshat, aty që është quat i fshat, ku shika? He? Zotri gazetar, shikoni këto vilat me këto palatet, që janë bërë që kanë 20 palatet, ku shika mërë? Ta një da tregojnë të do ngrejnë ujtë, ku da ngrejnë ujtë, sa e kemi rogat nëve? Qarë dhe? Sa me 200.000 lek do paguajmë në ujtë, dhe paguajmë, pra do në ngrejnë këtane? Ore, o zotri, o shqiptar, o popull, qohuni se këtu nuk ka me pendi. Shikojeni qeverin që po dërmuat ditë për ditë, ku pola e shtetit, ministrija e bëndshme, turpi botës me lekë, shfryzise, nuk i del rroga. Po ne me 200.000 lekë, pse na del rroga? Si ne pse e nxjerrim muajin, ha? Ta dëgjojnë gjithë populli shqiptar, o popull, nuk ka me në Shqipëri. Tre parti, më kriminali nuk pas ka patur, që e ka vjedhur Shqipërinë, këto tre parti të rrezikshme, PD, PSE, LSI, shikojnë deputetet e PSE-s. Shikojnë deputetet e PSE-s që janë bajë kokë poshtë. E kanë thënë për para. Janë të bërë pisë komplet. Nuk i dikan këta. Kryetarë dhe bashkive, që i zjedhi vetë. Nuk i dikan këta sa vila kartë. Turpi botës. I ishë një kryetari i bashkis në Berat me 30 milionë deficit, nuk i dikan këta. Ka i pari që eshtë. Turpi botës. Me neve, që neve me zi po ndjerim ditë dhe muajnë, këta nga thonë nga një dongrem dhe ujtë. Kurse këta rroj me vila luksoze dhe me miljarda lek bashkim, të falendroj shumë. Faleminderit se kemi dhe një minutë kohë për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni, kemi shumë pak kohë në dispozicion. Alo. Flisni, zotri, kemi vetëm një minutë kohë për të folur, po. Në gjahë. Flisni pra. Po, në gjahë, koha të të më lesë, për të kështë dhe i gërë. Ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, nuk kemi kohë për, ka që ishte koha që kishim dispozicion, ta një ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.